Për të mësuar më shumë mbi atë që ka ndodhur ditën e sotme në seancën plenare, do të kemi një komunikim me gazetaren Eksiola Sheu. Eksiola, të përshëndes. Debatet më të forta ditën e sotme janë fokusuar tek kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, por gjithashtu edhe reforma zgjedhore. Kur do të vendoset se kush do të jetë kreu i grupit parlamentar të Demokratëve? Këtë përgjigje në fakt do duhet ta jap kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla me njëherë pas një raporti që do të dërgoj zyra juridike e kuvendit të Shqipërisë. I kërkuar më herët nga Lindita Nikolla për të marrë fund edhe episodet të tilla, si që kemi parë në disa seanca, sa i takon çështjeve të brëndshme të Partisë Demokratike apo përfajsimit të kryetarit të grupit parlamentar të kësaj force politike. Si që ndoqëm edhe për mes materiali, ditë në sot me edhe njëherë tjetër vëmëndje ju shkushtuar pikërisht për plasjeve brënda Partisë Demokratike se kush do duhet të mbaj grupin parlamentar. Nga një anë kemi delegimin e këti pozicioni nga anë e Lulzim Bashës të Flutura Açka, deputet e Partisë Demokratike, ndërsa nga anë atjetër, Gazmend Bardhi deklaron se është ai kryetari grupit i zgjedhur pikërisht nga deputetet e Partisë Demokratike dhe gëzon mbështetje. Për të treguar se gëzon mbështetjen e deputetve brënda kësaj force politike, Gazmend Bardhi depozitoi mëngjesin e sotëm përpara se të të seanca plenare edhe një kërkes me plot 27 firma ku deputete Partisë Demokratike shprehnin mbështetjen për kryetarin e grupit parlamentar Gazmend Bardhi. Ai kërkoi disa herë drejtuese seancës Ermonela Felaj që ajo të lexonte pikërisht njoftim, por zonja Felaj nuk e lexoi atë duke thënë se nuk ka asgjë të re në grupet parlamentare dhe nuk ka asnjë ndryshim. Gazmend Bardhi vjen të jetë kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Kjo gjë do të ndodhë deri në momentin kur zyra juridike në kuvendin e Shqipërisë të japë përgjigjen e cila do të lexohet në një nga seancat plenare nga kuvendi i Shqipërisë nga zonja Lindita Nikolla. Deri atëherë do të jetë zoti Gazmend Bardhi kryetari i grupit parlamentar siç e një edhe kuvendi siç deklaroi dhe sot zonja Felaj, por po ashtu edhe ditën e djeshme kur u mbrodh konferenca e kryetarëve dhe Gazmend Bardhi u thirr pikërisht në këtë konferencë kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Por vëmendje nuk e pati vetëm kjo përplasje sa i takon pozitës së kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Një tjetër çështje e cila është ngritur nga Gazmend Bardhi një ditë më parë në konferencën e kryetarëve u diskutua edhe sot. Një tjetër kërkesë Gazmend Bardhi drejtuar kuvendit të Shqipërisë dhe zonjës Nikolla si kryetare e këtij institucioni sa i takon ndryshimit të përbërjes së komisionit posaçëm të reformës zgjedhore. Në shkurt të vitit 2022 është ngritur ky komision, por kur kanë kaluar më shumë se 18 muaj, nuk kemi një rezultat konkret sa i takon reformës zgjedhore. E në këto kushte jemi drejt përfundimit të afatit. Ditën e shtunë, pra pasnesër përfundon afati, do duhet që kuvendi i Shqipërisë ditën e sotme të zgjasë me 6 muaj afatin pikërisht ti komisioni. Por nga ana tjetër, teksa pritet i zgjatet me 6 muaj afati, Gazmend Bardhi bën një tjetër kërkesë, ndryshimin e rendit të ditës në mënyrë që të ndryshohej përbërja e komisionit të posaçëm të reformës zgjedhore. Nga Enkeleda Libejaj, që ka qenë është bashkëkryetari i komisionit të posaçëm të reformës zgjedhore, të vendoset Oert Blyk Bashi dhe po ashtu një përbërje me disa prej deputetëve të Partisë Demokratike në këtë komision. Përgjigjen e mori nga homologu i tij, i krau tjetër e kanë fjalën për kreun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Bledi Çuçi, i cili deklaroi se dhe propozoi kuvendit të Shqipërisë që ditën e sotme të bëhet votimi i zgjatjes së afatit me 6 muaj të komisionit posaçëm të reformës zgjedhore në mënyrë që të mos jemi përpara faktit që ky komision ta përfundoi punën pa e nisur ende, pasi siç thash pasnjëse përfundon afati dhe javën e ardhshme apo më saktë seancën e ardhshme të bëhen edhe ndryshimet sa i takon antarëve të përbërjes së komisionit të posaçëm të reformës zgjedhore. Kërkesa e zotit Çuçi u hodh në votim dhe u pranua kërkesa e tij dhe u rrëzua më sa kërkesa e zotit Gazmend Bardhi sa i takon ndryshimit të përbërjes së emrave të komisionit të posaçëm të reformës zgjedhore. Menjëherë pas këtij diskutimi, thuajse gjithçka u sheshua dhe ligjvënësit janë duke diskutuar sa i takon projekt ligjeve të ndryshme. Por gjatë orëve të mbrëmjes së sotme, padyshim një moment i rëndësishëm do të jetë edhe momenti i votimit. Një nga projektligjet e cila kërkon shumicë të cilësuar dhe bashkim të votash, do jë është ai pikërisht i rritjes së pagave për gjyqtarët e gjykatës kushtetuese dhe po ashtu të komisionit të posaçëm të apelimit. Kjo çështje është diskutuar javët fundit në opinionin publik dhe në media nga grupi i cili mbështet zotin Berisha ka hasur në kundërshti, por duket se pjesa tjetër, Partia Demokratike Zyrtare drejtuar nga Lulzim Basha do të votojë pro rritjes së pagave. Kjo gjë është deklaruar në seancën e javës kaluar. Ky
ku ky projekt ligju diskutua, ndërsa ditën e sotme do të jetë vetëm pjesë e votimit, duke qenë se javën e kaluar u shtypën në një seancë tjetër, duke qenë se nuk ishin të siguruara votat, pra 84 votat. Po. Do të jetë një moment i rëndësishëm i lirë për faktin se do të shohim se sa vota do të marrë pikërisht ky projekt ligj, është projekt ligj për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese dhe do të votohen ndryshimet e pagave për anëtarët e gjykatës kushtetuese, kryetarin e saj dhe anëtarët e komisionit posaçëm të apelimit. Do të shohim nëse do të plotësohen 84 vota apo do të tejkalohen votat. Po, Eksora, gjithashtu debat kanë gjallur edhe një deklaratë e ambasadës amerikane ditën e sotme. Nuk e di, ke pasur mundësi që të shkëputësh një prononcim të shkurtër të zotit Berisha, i cili të premtoi gjithashtu se do të të flasë mbas seancës plenare në lidhje me reagimin e ambasadës. Si ende në pritje, ke një prononcim nga ana e tij? Në fakt ajo deklarat më e gjatë e zotit Berisha nuk ndodhi kur i lirë, zoti Berisha me njëherë pas i mbajti fjallën e ti në seancë plenare, u largua i shoqëruar nga deputetja Albana Vokshi në oborrin e kuvendit, a i nuk ndodhet aktualisht në kuvendin e Shqipëris, ka mbajtur fjallën për disa nga projekt ligjet që janë diskutuar deri më tani, dërsa ka preferuar të mos ketë një deklarat. Me gjitha të, kur zoti Berisha hyri në salën e kuvendit, unë mundat i shkëpusja vetëm disa fjallisa i takon pikërisht një përgjigjeje të deklaratës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por zoti Berisha dha një përgjigje shumë të shkurtër dhe deklaratën e të cilit ne ndoqëm pak minuta më herët, ku deklaronte se do të fliste më vonë sa i takon kësaj çështje, por qëndronte pikërisht tek pjesa e parë e deklaratës ku nuk ndërhynte në punët e brendshme të Partisë Demokratike, por nuk preferoi nga ana tjetër të përgjigjej pyetjes time disa herë ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk ndryshonin qëndrim sa i takon persona të shpallur non grata, si tillëra si Berishës, në maj të vitit 2021. Po, një tjetër zhvillim ka ndodhur sot në orën 10, në nisje të seancës plenare e Eksiora. Ka pasur një protest nga ana e Lëvizjes Bashk. Çfarë ndodhi? Në fakt nuk është hera e parë që Lëvizja Bashk proteston, është hera e dytë dhe ndoshta nuk do të jetë edhe e fundit kjo, për shkak se Lëvizja Bashk ka zgjedhur që të vinë ndryshe dhe të zhvilloj disa protesta, sa i takon minimumi të etik, si në protestën e parë, edhe në këtë protestë dytë për sesionin e ri parlamentar, është vendosur pikërisht në një nga hyrjet e parlamentit, ku mbrin pjesa më e madhe e deputetëve për t'ju dhënë një mesazh sa i takon votimit në parlament të minimumi të etik. Në fakt, kjo çështje është ngritur si shqetësim edhe nga ish kryeministri Berisha, kreu i rithemelimit të Partinë Demokratike, i cili ka kërkuar pikërisht votimin në kuvend të minimumit të etik. Do të shohim nëse në vim pra Lëvizja Bashk do të ketë protesta të tjera, por duhet theksuar edhe fakti se në nisje të seancës plenare kjo çështje u prek edhe nga zoti Basha pak kur ne mundëm të shkëpusnim një deklaratë të shkurtër në hyrje të seancës plenare. Po, Eksiola, falenderoj shumë për gjithë të përmbledhje që bëre për sa i përket seancës së sotme të kuvendit.